Atëre për shëndetë gjithë, mirë se keni ardhë. Një përshëndetje shumë ekstra. Gaj Malli, Adi Sivardi. Një shumë ka vinë Gozi, Liriketi, Lirti Rosi, Glodi Qimit, Walter Tafa dhe ka Keni. Një përshëndetje shumë e veçantë. Do shkoj për Qim Mejdanin, edhe për Lirin e Detes, edhe për Shqipran Ishvit. Ku jam? Gërthi Sivard. Sivard, diqe pa, Sivard. Yeah, yeah, yeah.
se vargjërona, bravo! Ju lumë si koma si dhe, jenit mrekullueshëm.